Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pra, një nomad shkoi tek i dërguari i Allahut, sallallahu alaihi wasallam, dhe i thot profetit alaihi salatu wasalam, thot më mëso ca fjalë që ti përmend rregullisht. Pra, më mëso ca fjalë që ti përmend rregullisht. Profeti alaihi salatu wasalam i thot, thuaj, i thot në këtë hadith thuaj, La ilaha illallahu wahdahu la sharika lah. Pasaj thot, Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, subhanallahi rabbil alamin, la hawla wa la quwata illa billahi l'azizil hakim. Këshu vjen në këtë hadith profetit alaihi salatu wasalam, që do thot, ne japim përkthimin, pastaj e diskutojmë dhe e shpjegojmë më vonë, thot nuk ka të adhuruar tjetër të merituar veç Allahut, ai është i vetëm dhe i pa shoq. Allahu është më i madhi. Lavdia e shumët i takon Allahut, i patmet është Allahu Zoti i botëve, s'mund të bëhet asnjë lëvizje dhe nuk ka fuqi për diçka veç se me vullnetin e Allahut të gjithëmëshirshmit, të gjithë fuqishmit e të urtit. Kështu vjen në hadithin e profetit alaihi salatu wasalam. Kur e dëgjoi ky arabi këtë fjalën, pra ky i cili kishte ardhur nga këto zona të thella, i thot profetit alaihi salatu wasalam, thot oj dërgumi Allahut. I thot, këto thot pasi ja përmend profeti alaihi salatu wasalam, ky nomad i thot, këto janë për të përmendur Zotin. Pra këto fjalë janë për Allahun, për krijuesin e gjithësisë. Këto janë për të përmendur Zotin. Po që lutje të bëj për veten. Dakor, te kuptova që duhet ta bëj. Po tani më trego se çfarë duhet bëj për veten time, pra çfarë lutje duhet të them unë për veten time. Atëherë i thot profeti alayhi salatu wasalam, thot thuaj o Allah, më fal, më mëshiro, më ulzo dhe më furnizo. Pra që në gjuhën arabe do thot Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Pra kjo hadith ose o Allah, më fal, më mëshira, më ulzo dhe më furnizo. Ky është hadithi i cili ka ardhur nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ky nomadi ose ky arabi i cili erdhi tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e pyet profetin alaihi salatu wasalam diçka që ai duhet të përmendte Zotin. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.